Qeshje aty ku ti ke lënë lot. Jo, jo, s'ka lot, ka humor. Parlament në skenë, ftoj në skenë, Tali dhe Baskia. Ku po shkon aq kadal? O negociatat, o Naim, bisedimet me qëse hapash janë tu shku. Aq kadal a? Bile kur po vjen te zbatimi i marrëveshjeve, qështu po zbatohen. Po ta lon politikën se s'ka gjo prej saj. Se me konë që merrna me politikë, bile pastrus parlament kisha punu. Qysh jeni, jeni mirë. Ju përshëndes. Peshin edhe vetë. Ju faleminderit. Peshin edhe vetë, situatë shumë e vështirë. Po më dhimen këta të shëndetësisë shumë. Po më dhimen edhe këta të arsimit. A këta të agimit s'po më dhimen hiç, se i kam bo shpin tre kat xhipin, zi si futa lësh, hiç s'po më dhimen. Masi ra llafi arsimit, apo dini? E kam një shok punon në arsim. Edhe qaq fyll që është e kish marrë violinën. Po qa ki që e ka së në qefë, o hut? Mos ta kanë rritë rrogën pa hiri. E ko mujt drejtorin shakum të shkuq. Edhe më ka gradu. Prej zëvendës kurrilit unë ka bo kurril me kompetencat plota. Vella paske fitu. Ju përshëndes të gjithëve nga shpita, nga shpirti, nga zemra, nga mushkëritë e bora dhe nga... Çka i ka bën? Ashtu veç Naim Abazi, i përshëndet. Ti veç përshëndetje u kry që kaq, kallxoje vlla kush je tek je. Unë jam nga fshati Çklup. Çklup. Përndryshe, përndryshe jam zbuluesi i parë i burekut me mish. Jom kanë tre mujsh, e moj men si sot, e kemi pas një dhomë të vogël, një dritare n'qysh, nona më përkundke me një djep, e pash bike burrë. Tha më nisa me vetë nonën çka është këta që po bjen, kur o moment që s'guxoj me fol, tre mujsh. U bona burrë dhe tërë veprimtarinë time jetësore ja kam kushtu shkollës. Po, shkollës fillore Jennifer Lopezi, ish Zenel Hajdini. Po, jom konë shumë gentleman, Men e men, drejtorin kur desha me puth në faqe, gjithmonë e kum hjek cigaren prej goje. A unë sa i përket shkollimit, mu shkolla s'më ka shku kurrë. Gjithë unë më ka duft me shku në shkollë. Qaq bile që mu pat bo të lësëm dhe që vendosa me lonë. O ku mos me lonë, o vlo. 4 km 30 sekonda larg e kena pas shkollën. Rruga pa asfaltu, lë që diktene që tu bëjke. Zhag dimnit shkojsha. Dhe që vendosa, shkojmë në shkollë e la shkollën. A baba, sa s'mu i këtë partit? Grahi shkollës, bira! Une, për inati grasha biciklën se kum pas një poni të carit. Një gardian, çka bo pardje, kalova ka shpia jote, KFOR-i, EULEX-i, policia, çka bo? O, mos vet, o, kur nuk ish mirë me pagu mallin për para, vlla. Ja, ja paguva i shokët një prokolic zall, një prokolic dru, se tash dimni ftoft, tash edhe mi bje te shpia. O, burri, më konë tu pi çaj, ta më një kum shti lugën çajt, ling, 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 s'kom di gjon kur o i djali mrena. O, bab, ngase KFOR-i! A shka kjo, djali jam, shka, u kallaj sena, O, jo, po KFOR-i, EULEX-i, NATO, ja, krejt janë ardhë. Po, ku janë ardhë, djali jam? Sakak! Vetë jënë flugë, do, thënë, sakak, kur dalë, qka me po, o, vlo, ishin orë 5 polic me 6 xhipa, 2 tenkat KFOR-it, oh. 4 autoblindat të EULEX-it, 2 helikoptera në usillëshin për mi, Thash, po, çka u bo, bre? Kur i parë gjithë ata, din? Kur pa pa një, tha, jo, do të me të arrestu, s'di çka, barikada, thash, po, cilat barikada, vlo? Tha, qyre, tha, zolli, drut, thash, më më së më lëllë zolli, halo, ovull, pishkan, çfarë çfarë barikadash, dhe sa i shkarkum, thash, ka heqev atyne që 6 muj kanë qitë atje s'pja heqni, nata s'kum di gjon kur ka bërtit një i madh, i zi. Po. Hey! What's wrong with you? I'm looking kinda kind for me. O, nuk kom e di di gjon drut me gjithë zollë talë vetë jënë hina bërë. Fak, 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 O, palu. Une, nonën e kum pas të smut, e Po, bënëm fort, operacion fort prej smut, lemze, prej lemze. Edhe diq, vet, pa hiri. Diq të shtunën, a na e varrosëm tek të hanën. Se, se pas ligjit të ri të punës, dielën e kishëm pushim. Weekend. Po. Po më thot baba, Qyre Tal djali jem, duhet me lajmëru Beqirin që është në Gjermani. Duhet me ja rreh ni telegram. Veç shkruja djalit but, mos i shkruj se edhe djali o smut prej zemre mos po praptohet. E mora një laps edhe po shkruj. I dashuri dhe fort i respektuari vlla, ne jemi shëndosh e mirë. Baba është shnosh si thi. Nana, nana është shnosh e mirë, varrimi bëhet nesër. A but ja pas ke shkru, bre. Sa i përket femnave, qyre me femna duhet në fillim mu marrë vesh, se krejt konfliktet të çiftat ndodhin për pare, o vlla, se të rrejnë hallku. Ore, kur jam martu, i kom thonë, oj fisnike, a do me mojt ti kuletën, a unë? Tha jalla mundësisht kuletën e maj unë. Pa shumë mirë, kuletën moj e ti, paret i moj vetë. Nërr, edhe mo kur problem s'kena pas. Isha tu e rujt një lopë, e kum pas një lopë, e ka pas ngjyrën e zezë metalike. Çfar lope sentimentale. Pe shoh te kroni një çikë i lajke kam. Dyjat a? Dyjat. Jo afrova. Çfarë femne? Uh, trupi pa përse të drejtë. Oj, kish pas do sy ngjyrë lok në pos më kon gëdhyshit. Jo afrova, ku je thash buzëqeshja ime numër 37. Në pas ke ka. Ja nisi po kesh, thash që kjo ra. Edhe kokaro. A ki Facebook, o vlo? Facebook? Po. Kom pas Facebook, po prej që është trajtu buka, ja kom dredh në Face Kifle. Face Kifle, Po. se ma lira. E ti emailin e kini me? Unë email tali kam dy. Po? Edhe biletet dy ati kom lon, qeli kom lon. Qel, qeli ka lon. Po shkaj me mshel, hej. Çaste të bukura, derisa ata të gjejnë Facebookun e emailin, ne vazhdojmë tutje. Në spektaklin ty, ton pretendojnë shumë e shumë të bëhen yje. Sigurisht, kjo është e drejtë e tyre. Mirëmrama të gjithëve! Mirëmrama men! Mirëmrama? Ma ke shtërngu durën. Urdhno? Po kam që mu bo yll, najm. Për këtë ke ardhë, të bësh yll? Çfarë ylli ti? Qysh fa ylli, që si ylli najm? Po qysh bë çfarë ylli, po yll, se po shta çika që po që po piçilluan dhe mek, po di me knu, po do me ba yll. Po unë di me knu se ato çikat. Ti nuk mund ta bësh yllin, nuk mund të bësh yll. Çfarë ylli mund të bësh ti? S'mund bëhem yll, a ki naj qësi çike që po di me knu, me shti duet me knu me mue, live, pas kenor hiq. Po? Po, po ma thirr jo. Ta thrasim. Qëndem dur zgjedh ma. Okej. Arnesa! Eja të lutem. Ky zotriu këtu. Ky zotriu këtu pretendon të bëjë një duet me ty që të tregoj se mund të bëhet yll. Që ky a? Që ky. Po ani de. Atëherë, unë po tërhiqem, ke kujdes, po ndodhi diçka vetëm me fishkëllë. Po, po, sigurisht. Mirë e bora që na lo vetë pak na jemë. A shkoj? Po. A pianis? A pianis, a pianisi? Jo, nisi atë, vëlla. Okej, s'ka problem. O Arnes më i bukur ushe, sytë e zi belin e hull, unë kom gjallë që ky kalimi, ku me të majtë ndorë si kur mull Arnes, Arnes e jam ja je. O kalem o djali marë, shihe vetën katunar, Po na bahesh si majmun, ik prej meje shkon katun. O Arnes mori princesh, her po kone, her po kesh, kit fustan ka me ta desh, o ndimia ka me të vesh, Arnes, Arnes, e jam ja je. E pi helmin e helmona, e pi xerin e xerona, me majmuna, kur s'martohna. O Arneso i bukurushe, komba jote let me shkel. A, me këto duro i bukurushe, lopët e mija ki me i mjel arnesh, arnesh e jam ja je. Kërkun punë nuk e ke, as një shans ti nuk ma dhe, o kalem, kalem demeli, lopët e tua kur s'ti mjeli. O, Arnesa i bukurushe, unë për ty i shky maicat, veç një herë ti n'dash me mu, ke me i mjel edhe ballicat, o, Arnes, Arnes, e jam ja je. E ik more qarata, e ik more budalla, une jam e vogël, në ty s'kam rënë sevda. Ti në paka jem, S'kam nërmen me të lëshu, pa të puth një herë që du.